Njëni thot, s'ka gja pi kësaj dunjaje. Ha? Po s'ka ma, a po t'vjen mirë me hangër, po po t'vjen valla. A po t'vjen mirë me pi edhe mirë po t'vjen me pi, apo. Vetura, a po t'vjen mirë kur pe përdor, po. Po duhet me, me ble ata, duhet me, me hallall me fitu ata. Shiko Pejgamberi a.s. si e ka ngrit këtë çështjen e dembelisë dhe e ka asgjësue në mënyrë, ha, mënyrë tërsishme. Ka thonë me sytë e pa kiametin, erdh, edhe pak e rrok, e rrok. Sikur vërshim, merre, krahasoj me vërshim. A tu ardh një vërshim, për 5 minuta e rrok shpijën tane, për 5 minuta e merr shpijën tane krejt. Edhe ti e ki baçën, filizin n'dorë, ku me çu filizin? Ka thonë Pejgamberi a.s., si të mundet, mos me e rrok, pa e mjell, le ta mbjellë. Sepse është edhe një vepër shtesë për me fitu shpërblim te Allahu subhanahu wa taala. Ka mundësi një zog aty, a, hani për një qaj zogi, qaj zogi në të haje.